Braçe publikon pamjet e bashkës nga Pogradeci. Çfarë duhet të bëjë qeveria me këtë? Zvendës kryeministri Erion Braçe në një postim në mediat sociale ka reaguar ashpër kundër kreut të opozitës, Lulzim Basha. Braçe ka postuar fotot e Bashës nga takimi në Pogradec dhe shkruan se ka qenë pa mask dhe nuk ka mbajtur distancë fizike. Numri 2 i qeverisë quan kreun e opozitës budalla dhe pyet se çfarë duhet të bëjë qeveria me të. Ta arrestoj, t'i bëj tamponin apo ta gjobis për rregullat e shkelura. Si tha, qeveria u dorëzua, mbroni veten, më falni, po ç'të bëj qeveria me një budalla të tillë? Hyn në një bulmetore, mbyll derën se do të bëj videon e ti idiote. Në pak metër katror e pa ajrim bëhen tre vet bashk, asnjë me mask, asnjë me doreza dyqan ushqimi. Lap e lap dhe shpërndan spërkla nga do për 30 minuta e më shumë e radhë. Prek me dorë si përfaqe që duhet të jenë sterile. Dizinfektanti nuk duket gjëkundi. Hë pra, ç'të bëj qeveria me këtë, ta gjobis? Tamam, pse nuk gjobitet ky, apo është ndryshe nga dynjaja? Ky ka imunitet? Ta ndaloj t'i bëj tamponin e dhe nëse del pozitiv ta arrestoj? Apo ka imunitet ndërkombëtar ky dhe bëhet nami në përbot për këtë? E di si është puna njerës? Pa tjetër që mbroni veten, mbani mask në çdo ambient të mbyllur dhe pa distanca, pa ajrim. Bëje për vete, familjen tënde, prindrit e tu. Budallënt shkojnë dhe vinë kur bëhen të dëmshëm duhet u përplaset ligji i suratit. Shkruan Erion Braçe. Më herët, kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha nga Pogradeci u ka bërë thirrje bizneseve që të marrin vetë masa pasi qeveria është dorëzuar dhe nuk po menaxhon më situatën e COVID-19.